Mirëmëngjesi dhe mirë se vini në një tjetër Vlogmas. Ndërkohë që po flas me juve dhe po bëj hapjen, po hap ndërkohë edhe laptopin tim, sepse fillon puna për pak fare. Nëse shikoni buzët pak të kuqe, po bëja prova se çfarë buzëkuqi të vë sot në darke. Sot un kam festën e Krishtlindjeve tek Puna, edhe jam shumë happy. Jam vërtet shumë happy. Do iki diku nga ora 1:30 ose 2 do shkoj. Domethënë do nisem nga shtëpia nga ajo orë derisa të shkoj atje, do ndroj 1-2 trena. Edhe më pas do shkoj në hotel, sepse puna ime ka prenotuar hotelin për mua. Është hera ime e parë që unë do fle në hotel, vetëm, sepse me Marion këtu në Angli kemi qenë. Pas ka ishe një ditë katastrofike. Jam marrë gjithë ditën me lari, me pastrim, me sistemin. Kam bërë flokët me vaj. Tani do hap rrobat. Pastaj do futem të bëj një dush. Pastaj do thaj flokët. Luft. Mendova që t'i bëj gjërat gati. Unë gjita në tavan që të merja këpucët që do vishja. Dhe gjita edhe këtë rrugicën që unë e kam bler vjetë dhe se kam përdorur asnjëherë, sepse e bleva fund janari dhe s'kishte sens. Këtë e kam bler 6 pound të dun lem, kështu që shikoni sa e lezetshme që është. Edhe vura do e ketë surprizë Mario dhe Bianca kur ta shohin. Kjo rrëshket çik ta marrë mira, po hajtë se do mësohen. Për pak e humba trenin. Kam ecur me gjëra se jam skuq që jam bërë flak. Bërën qikë si njëri. Kam bërë vetëm krem hidratant edhe për pak shkoj në Waterloo. Se do ndëroj 2 underground që të shkoj tek hoteli. Një po pres të vi metroja e parë, pastaj do të ndroj. Tani po marrim ato të fundit vetëm për një stacion. Ne do ecim diku te 5-6 minuta pastaj për të shkuar te hoteli. Jemi në Oxford Street tani. Po, këto drita të duket shumë bukur natën, po unë zdal s'ka shansë të dal vetëm përtoj. Tani të kërkoj çik hotelin. Këtu do bëhet shumë bukur, po duhet vi nata. Tani për tani nuk duket, sa ka filluar në çik. Mezi pres tashi. Bleva 1-2 gjëra të buci dhe tiki. Edhe futemi te hoteli tani. Do jesem vjen zor ta mbaj. Jam te hoteli, po pres të futem. Ora 4, edhe unë tani kam jepur në ascensor për të shkuar te dhoma. Kështu ta shikojmë dhomën bashk. Yes. Pas kam për të ecur. Atëherë, këtu është direkt sa po hy. Këtu kemi një pasqyrë të bukur. Hello. Këtu është tualeti. Nice. Do të bëj një dush. Oh, nice. Peshqirat. Oh, this is lovely. Po kjo çfarë është kjo? Kjo është, se kuptoj. Ja, kur zdim. Upsi. Këtu ka... Qa është ajo? Ok, nice. Kjo është dhoma. Po këtu qa është në një dolap, besoj? Po. Pas ka hekur. Aha, pas kam edhe kafe unë. Nice. Nice, do i bëj vetes një kafe. Aha, shiko sa lezetshëm.
Kjo është rumi, kjo është dhoma. Ka që është mjaftueshme për një njeri. Jam super e lumtur, çfarë pamje kam let? Okej, nuk është se është një pamje. T'ju tregoj një çik se çfarë bleva tek Buci. Duhet të hap çik edhe atë çka ka emrin. Shiko tash, në rast se ti blije tek Buci nga Maybelline 14 pound gjëra, përfitoje një rimel falas. Atëherë unë mora këtë që i bëjnë shumë reklam dhe presupozohet që është shumë i mirë. Ky Perfector 4-in-1 Glow. Unë mora Fairlight Cool, sepse është shumë i lezetshëm. Unë e provova atë që ishte çik këtu te faqet dhe është kaq i lezetshëm sa ti nuk e ndjen fare që ke. Pastaj mora një laps të zi, sepse nuk kisha fare. Ha, more lampa ime. Aha, nuk isha fare laps të zi, edhe mora një laps të zi që në qofë se më duhet për të bërë toaletin e tjerë. Dhe normalisht mora këtë maskarën falas. Ata më thanë vogël, size mini thoshtë atje. 10 ml. Ka më të madhe? No. Gjithashtu mora këtë. Ky, unë kam pas bler një, kur isha në Suedi, një herë kam shkuar unë, po me kisme do ikim prapë për qef. Edhe kur isha në Suedi, më bleu Mario një buskuq të klinikut që është Black Honey. Ai ishte fantastike si ngjyrë, një ngjyrë që nuk di si t'ja u shpreh. Tani të blesh atë ishte një 27 pound ta blije dhe më dhimbseshe me thënë të drejtën. Kështu që pash cilat janë djupi. Dhe një nga djupit ishte ky number 7. Është ky kështu. Edhe tani vetë hera parë që ndaj përdor në buzë. Nuk është si ai. Nuk është si ai, po është goxha i lezetshëm. Edhe hidraton, edhe je buzëve shkëlqim. Ai tjetri ishte, domethënë ai klinikut kishte një ngjyrë më të lehtë, më të lezetshme. Kështu që Ika. Ky është fustani që do vesh sot, është super i thjesht. Ka këto detajet e bezhës këtu, kështu. Unë sapo bëra një derë dushi. Domethënë, jo se e kisha domosdoshme, po me që ishte, pse jo. Do vë këtë maskën edhe ta hidratojnë çik fytyrën. Bobo, se si më duket që Bianca do rri sot pa mua. Ja. Pastaj kam këtë për syt, edhe për buzët, dhe pastaj do filloj të bëj flokët, tualetin, etj. Unë me Marion kemi qenë disa herë, jo disa herë, një 2 herë në për hotele këtu në Angli, që kemi bërë një pushim të shkurtër, por në hotel me 5 yje jo, sepse është 400-500 pound nata. Këtu në Londër që është qendër kjo që jam unë, ndërsa vendet tjera mund të jetë definitivisht më lirë, po ne hotel me 3 yje dhe e ke gjetur te 100 e pak pound, 110-120. Kështu që për këtë lloj arsye po e shijojnë maksimum, plus që kam vënë këtë jastikë këtu, kështu që do vë televizor në një budallik në një gjë, edhe thjesht do relaksohem, do qetësohem, do shijoj këtë kohën time kështu vetëm, edhe do ruaj baterinë që të filmoj dhe pastaj. Nga darka do filmoj, besoj se pak, sepse është ajo pjesa që nuk mund të marr këdo në video, bla bla bla. Do kap në një sekuencë në një gjë etj. Edhe it's gonna be nice. Tani unë po shikoj një stacion anglez, po gatuajnë këta, të shoh në receta bëjnë shtëpi dhomë. Kështu që vesh do shihemi kur të vë meskën e syve edhe meskën e buzëve. Tani presupozohet që unë jam vonë. Kështu që do filloj me se zbën tani me treguar çik flokët. Kam marrë pjastrën me vete. Kishte pjastrë edhe këtu.
Mirë po, nuk, do më thënë nuk rrezikoja dot, ja nuk po mos kishte. Ua, po ku ta vëm këto? Këtu s'kan banjo? Si s'kan banjo? E hoqa buzës se s'poj dura dot më. O zot, më ka ngelur edhe kaq. Tani të më thanë që këto gishtat se preka këtë lëngun. Mbleva palet për sytë e tjerë. Mirë po, ku po shikoja qa kam të vjetrat, o zot si kam sytë këshu. Pa që kisha këtë të Anastasiës, edhe ato ngjyrën që kërkoja ja ku i kishte. Nejse. Tani të filloj unë t'i bëj gati. Ky rimeli që më dhanë falas, shqyqy që më dhanë, që nga fantastik, është, nuk ti t'ja u shpjegoj, unë i kam që pikët e kthyer, po ky t'i jep një volum perfekt, më pëlqen shumë. Me sytë mbarova, kështu, kaq, asgjë më shumë. Tani do vë kremin hidratant, pastaj do vë krem pudrën, e pastaj do vë 100 shtresa tjera, që o zot. Do bëj vetlat. Për vetlat, për herë të parë kam marrë këtë, jo për herë të parë, unë e kam pasur, kështë e vjetër, por për herë të parë mbas shumë kohësh, po marrë këtë, sepse duke qenë se unë kam bërë sytë goxha të errët, puna që duhen theksuar edhe vetlat. Tani të bëjnë qik këtë kremin, le të themi, edhe pastaj vazhdojmë me gjërat e tjera. Unë kam gjetur rehat te kjo pasqyra, te kjo këtu, që është e zmadhuese, po jo zmadhuese, zmadhuese ai sa mund të shoh dhe çka ka brenda poreve. Tani kjo jam unë, ky është fustani, super i thjesht, sepse duaj që t'jetë sa më komod, sa më i rehatshëm, plus që edhe nuk dua t'jetë i egzageruar, po t'ishte egzageruar do më vinte turp. Kështu që, yes, ky është fustani, me krahat kështu, nuk e shikoni, prit pak. Deri poshtë gjurit, është i thjesht, i lezetshëm, çantë do marr këtë se s'kam tjetër, edhe that's it. Tani do zbres për 2 minuta. Shpresoj t'ja ka të vlerëtur gjithë kjo lodhje që bëra me tualetin, me flokët, me të gjitha. Se unë flokët njerë në 2 vjeti i djeg me pjastër, por më pëlqejnë shumë. Do doja t'jepja çik më gufim kësaj, po nuk e kam atë të revlonit me vete, normal, zëmerja do të gjithë shpinë. Kam vendosur këto perlat, i kam lënë bashkë me këtë që ndriçon kështu, sepse është shumë lezetshëm tani kur i bashkangjit bashkë. Edhe një gjë e çuditshme. Po thuaj se sa herë që unë kam Christmas party me të punës time kam vënë këto perlat, nuk e di pse, këto janë perlat vërteta, mi ka dhënë Mario. Time to go. O sot kam 4 vjet pa ecur me taka, vdiq. Edhe për atë 3 metra. Further investment and expansion in the clean investment. Po që këpucët s'pojnë bajë, do të më vdiqa. Kjo është më ime. Se pas kam ftohtë në sot. Ishte shumë bukur, unë nuk kam regjistruar dot, ta mbyll cip të perden. Nuk kam regjistruar dot aq shumë sa çdo doja. Ja kalova shumë bukur. U kënaqëm.
Edhe absolutisht na kishte marrë malli të gjithëve neve që të bënim një Christmas party, sepse kishim shumë kohë që nuk e bënim. Edhe unë nuk kërceva shumë sepse e para njerë këpucët I kisha të jo shumë të rehatshme. Ishte goxha bukur, ushqimi ishte shumë I mirë, ambienti normalisht është shumë I mirë sepse jemi në një hotel me 5 yje. Tashi ti e ndjen diferencën e hotelit, le të themi, ti vë këto në vend unë që tani e ndjen diferencën e hotelit tek shërbimi që këta kanë, sepse dhoma ka gjithë gjërat e nevojshme që duhet të ketë një dhomë. Nuk është se ka asnjë gjë më pak, ti e qunazat, apo asnjë gjë më shumë. Kështu që e hoqa dhe këtë unë pas kam shumë ftohtë. Ta ish edhe këtë pyrësylykun që këtu e hoqëm. Tani vëllët. Edhe kjo ishte I gjitha. Nuk e di sa keni parë, por që përgjithsisht të njerëzit vishen shumë thjesht, nuk vishen kështu me shumë dzida, me shumë gjëra, vishen në mënyrë të thjesht. Siç e thash, ushqimi ishte shumë I bukur. Tualetin më ka ngelur në vend, nuk ka lëvizur pothuajse fare, kështu që jam shumë e lumtur për këtë. Besoj se nesër në mëngjes, në vend që të vë krem pudër, do përdor atë gjën e re që mora tek Maybelline, edhe ta shikojmë se si do funksionoj ajo. Kaq ishte. Tani ajo çka po bëj unë, duke qenë se erdha në dhomë dhe I lashet atje, nuk kisha më nerva të rria. Është që po sistemojnë çik këto gjërat sa më shumë që ka mundësi, sepse nesër si çohemi Bianca ishte mërzitur shumë, tha Mario, edhe kishte qarë, normalisht, edhe po ja bën ta I lost my mommy. Nuk e di si do mzej gjumi, unë tani nuk kam fare gjumë në sy, në fakt, është ora 12:30, 1 pa 20 diçka I tillë. Nuk kam fare gjumë në sy, mirë po nuk kemi që të bëjmë. Tani të vishëm mund të bëjmë gati për natën. Bianca ime. Fytyrën e lava, u pastrova, e lyva çik me krem hidratant, edhe tani erdhi koha që të shtrihem. A kam gjumë 0. A do shtrihem? Po do shtrihem, se po nuk shtriva, s'do më zëri gjumi më keq. Kështu që këtu po e mbyll këtë vlog. Shpresoj t'ju kem treguar pakës fare nga atmosfera që kaluam, ishte fantastike, jemi kënaqur. Domethënë unë jam kënaqur, se s'flas dot në emër të tjerëve, po jam kënaqur shumë, ja kam kaluar shumë bukur, absolutisht më mungon Bianca. Por kaq. Uroj natën e mirë. Nëse juve e shikoni mbasdite këtë, nuk e di. Unë ju falenderoj shumë që e patë të video, ju puth fort dhe kalofshi sa më bukur. Bashkë do shihemi sërish nesër në orën 3.